O, zotë jeni mort. Zotë jeni mort. Qyre, qyre, qka po bësh me të këtu, ma këtë zonë venin e punës, be? A më njëzë të? Asë po t'je mare. A më njëzë të? Qëzë të tërë, sa i meq me të kje? Në euro. Në euro. Mërë asë po t'je mare, ti me një, pa? Asë po t'je mare. Në euro, pa. Po t'je mare me një. Qësh mërë një euro? Ti Por po im kon shkoll pa profesor te mi ma fukarosone. A po a? Po ju piktuit, profesoria jot ma fukarase ty. Bre zoti ftyrën ta ma rrof ti shalla, ha. Ku ku qish ma ka ba? Krejt shmyc ma ka ba, krejt. Ma ka prish menin e punës. Ta ndriqi muziken, shiriki budalica. Ku, ku nona jemi, bre? Dhe, të ishme muziken. A on që kje që është në Itali që kjo është gjemojnje? Jo, nuk është për gjemiko, jo italiano, kjo është për bëj shpajcaris, nuk ka është shpajcaris. A, shpajcaris. Ja li jem, po du me adhanë zanatin. Ja, ja. Ska pa punu, ska pa punu, da si s'ko zovin, punuen. Po ke ki që ato, është jemojnje? Që ashtu? Burin, që ki? Valla, i zendel kur, që shqic. A, on ka punu naj sen? Jo, i zendel sa ashtu punu kur gjo edhe e thira se po duhet intervenca, po dish, pasi e kena këtë presidnikin ton, këtë haqji mërgjë, thasha të thire në telefon, halo, që ishë po më dojnë kjo shumë, të ndër të mujtë, ih au, ih au, ja, edhe e thira, shuaj bre, shumë e pakulaz drus, të e Shvajcaria, Shvajcari, po, po, e thira, haqji mërgjë, thash, halo, thash, unë jam Esmeralda, e po dish që, po, thash, këshirë, dy që ishë banja bre, mere dhe këtë temin, thash, me punu, Unë e poja baj, tha pasha zotin s'po di, tha shqyre ti një herë me marrë këtë temin me punu, a di që shponot si sa hatë kur, mas ki me ndru, a di një kalzova asajna, s'po di zendel, pasha zotin. Ha, në vërse bëhat mirë, bëhat mirë, e që e s'mësh, në paski një edhe në kulturë, e paski hek edhe shamin, e paski hek. Zendel e kon hek, shamin se po du tash me anis politiqki me punu. U apë ata? Po, po, po du politiqki e atys. Po më gjanë be zendel me shami, apo tish nuk gjanë aty parlament me shami. Jo, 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 dorën zemër mire ki. Shka ki bre dorën zemër, shpa dorën zemër, nuk kam a dorën zemër, vish dorën gjep. Që, jo be zendel. Po, Allah, e po. E bre zendel. A, po bod naj puna, po djenë kosha, këta të hujta për të vinë. A, jo, po ka, po, po ka mishteri bol. Po ka, po mirë vetë mos. Nevoj li. Nevoj li, po jo, jo, qashtu, valla, ja, ku tos nevoja, s'kanë fajgjinja. Po, ku po më nishti me dit, ku shë i huj e ku shë shqiptar. A për zendel që sh nuk e di, ku po vinë ato të huja, ja, shmyt, shmyt. Pshie pa, hajde pshie, puno. Po du me avan zanatin me alam. Po, ja, zanati mirë. E që kesh tu ta ka, zu zendel. Po vinë, edhe të hujat shumë, edhe shqiptar shumë. Po, po, plot, plot, po ka mishteri. Po mirë re, ku pe din ti që janë ata t'hujte, ku shë i huje, ku shë shqiptare? Po qysh nuk e di, prezendel, se kur po vinë ato t'hujat, po? Edhe kur po shkojnë vojtore, kur po dalin, era shumë e madhe, se po hanë shumë, edhe po hanë ma mirë, shumë, po ma fort po hanë. E, mire, shqiptarët, ku pe din që është shqiptara, jaj? Unë e po di që në zendel, unë jam ekspert, bre. A po, a? Veç shqiptarët, kur dalin pe i vojtore, s'tu e mshen shnicin. Ha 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 ha